kemi shumënis me zonjat, po kemi minoranë zotrish, kështu që do të dyrohem tanis me zotrin. Dhe është ai që mund të quhet diskriminimi pozitiv në këtë rast. Neritan Ceka, mirë mbrëma, mirë se ka ardhur. Mbrëma. Të kanë frymzuar në njerë gratë, apo nuk ke... Nuk... Të kanë frymzuar gratë? E kam gjithë ditë në shpi, kështu që... Jo gruaja jote, sa të më guxot, thua është ndryshe, po e kam fjalën historikisht. Po pa tjetër, pa tjetër, kam pasur Ergus. Një ndikim të fort nga gratë. Ke pasur një ndikim? Të fort, sidomos kam suset. Kush është gruaja që të ka ndikuar më shumë? Ndoshta motrat Qiriazi, do thoj. Motrat Qiriazi? Të parat. Pastaj, natyrisht, shote Galica. Baba juaj duhet i ketë njohur, a? Po pa tjetër. Po dhe unë kam pas një, do të thënë, një rast për takuar para Shqevin. Po? Sepse po, e djen, Sebastia kishtë ndruar jetë. Jet, edhe familjarisht, do të thënë, nga vjerë im, që ishte po, Skënder Luarasi, ka pas një lidhje të jashtëzakonshme. Si dhe nuk e takove? Pa tjetër. Në Vlorë në 50 vjetorë. E takove? Po, po. Si ishte? Grua e vogël fare, s'ta mbushte mend. Po varet çfarë moshe ke, po, kese një moshë bën një gjithë vegjël pastaj. Po kanë qenë të dyja motrat, kanë qenë vogla, s'kanë qenë shumë gjata. Ke lexuar për to, ke ndjekur biografinë e Sevastis dhe unë të kam sjell edhe librin për Parashkevin. Kjo është një dhuratë për sot. Parashkevi Qiriazi, shumë faleminderit. Dhe viti i saj 1990, shkoha kur e ka qenë konferencën e paqes në Paris, ku roli i delegacioneve, Shqipëria ishte vetmja që çonte disa delegacione. Ishte vetmja delegatë themur në gjithë konferencën. E vetmja. Edhe që fliste. E gjithë konferencës? Gjashtë gjuhë tuaj. E vetmja delegatë themur këtë se dia. Po. E gjithë konferencës paqes. Po, gjithë konferencës. Kjo arritje e madhe për Shqipërinë që në atë kohë. Mund të ketë gjithë secili, në fakt, mund të ketë drejt të shtoj emra të tjerë që mendoj, sepse gjithsesi listat janë subjektive dhe nuk mund të them që ne i kemi arritur, pra i kemi plotësuar të gjithë.